shqipte? Mikpritjen shqiptare duhet ta njohë dhe ta përjetojë gjithë bota. Këshilla në formë detyrimi vjen nga drejtoresha e panajirit më të madh të turizmit në botë, ITB Berlin, Debora Rote. Në një intervistë ekskluzive për Radio Televizionin Shqiptar, ajo tregon edhe shkaqet se pse Shqipëria u përzgjodh si vend mikpritës i këtij panajiri në 2025-ën. Bereits bei meinem ersten Besuch in Tirana, den ich Që në vizitën time të parë në Shqipëri një vit më parë në Tiranë, më ra në sy dhe ndjeva mikpritjen e vendit e të njerëzve. Kjo ka bërë që ne të marrim këtë vendim dhe që Shqipëria të vendoset në fokusin tonë, si një nga të paktat vendet të rëndësishme për ne, që mund të ishte mikpritse në ITB Berlin, edhe njëkohësisht të gjithë industrisë botërore të turizmit tek ne, në qendrën tonë të panajireve në Berlin. Si vend mikpritës i ITB Berlin, i njëkohësisht mikpritës i gjithë botës, që do të thotë gjithë industria e turizmit, edhe këtu kanë parasysh gati 100 mijë njerëz nga gjithë botë, që do të udhtojnë në Berlin për të përdorur panajirin si platformë nxitëse për bizneset e tyre. Drejtuesja e panajirit më të madh të turizmit në botë thekson se ka ende nevojë për përmirësime në kuadër të turizmit në Shqipëri, por gjithsesi vendi është në rrugën e duhur. Është shumë e rëndësishme të përgatisni infrastrukturën mbi të gjitha për turistët ndërkombëtar. Ne vëmë re se disa po bëhen gati me shpejtësi si aeroporti i ri ndërkombëtar i Vlorës apo rikonstruksioni i linjës së kurudhore, në mënyrë që t'u jepet mundësia edhe turistëve të udhtojnë brenda vendit, që të mos mbeten të detyruar të presin makinën apo autobusin, por të lëvizin në mënyrë të lirshme në vend. Ajo që ndjej unë është një pasion i madh, pasion për vendin, për ta prezantuar atë tek të huajt me të gjithë bukuritë e tij, shpirtin e shqiptarëve, por sidomos këtë shumëllojshmëri që e përshkrova më sipër. Ky është edhe thelbi nevojshëm i asaj që duhet të shkruhet mbi Shqipërinë në media, që të kuptohet se si funksionon ky vend, që të kuptohet se sa të hapur dhe se sa mund je hapur për më tepër janë këta njerëz. Shqipëria ka përgatitur një program dhe ofertë të mirë menduar për të qenë denjë në këtë shans të madh të dhënë për të përfaqësuar përpara botës gjigande të turizmit.